Kre prokurorin e përgjithshëm Olsian Çela. Me dallimet tuaja. Nisur nga ky këndvështrim, ne jemi duke, le të themi, çarë një rrugë të re, jemi duke kërkuar të ndërtojmë standarde, standarde të cilat nuk kanë të bëjnë vetëm me funksionimin e dyshivave, por dhe standarde dhe bashkëpunimit dhe ndërveprimit me institucionet e tjera, ku patjetër që mbetet i rëndësishëm dhe gjithashtu dhe po ai delikat, ndërveprimi bashkëpunimi që Këshilli i Lartë i Prokurorisë ka me prokurorin e përgjithshëm. Ashtu siç edhe ju e theksuat, sistemi i prokurorisë bashkë administrohet mes nga prokurori i përgjithshëm dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, kuptohet ndrejtime të ndryshme dhe kjo natyrshëm kërkon një qasje tjetër në mënyrën se si ne arrim të ndërtojmë këtë marrëdhënie, e cila domosdoshmërisht kërkojnë që ne të arrim të gjejmë gjuhën e mirëkuptimit dhe të kapërcejmë edhe ato çështje të cilat ndoshta nuk parashikohen nga ligji ose nuk janë rregulluar ashtu siç duhet nga ligji, dhe gjithmonë në funksion të mirëfunksionimit të sistemit. Nuk duhet të harrojmë që në thelb gjithë puna që ne bëjmë, puna që ju bëni, nuk ka për qëllim thelbësor sigurimin e karrierës së magjistratëve. Karriera e magjistratëve është funksion të funksionimit të sistemit të drejtësisë, në funksion të dhënies drejtësisë. Ndaj prioritare është mirëfunksionimi i sistemit dhe çdo vendim që ju merrni në lidhje me karrierën duhet të shërbejë këtij qëllimi. Në këtë kuadër edhe tërësia e vendimarrjeve tuaja përgjatë këtyre viteve mjaft të vështira, të cilat lidhen me vakancat në sistemin e drejtësisë, kanë ndikuar në mënyrën se si sistemi ka funksionuar dhe duke veçuar këtu sistemin e prokurorisë për cilën dhe unë jam përgjegjës. Unë do të ngrija 2-3 çështje të cilat u diskutuan, por që mendoj se ka nevojë ndoshta në të ardhmen për një le të themi për një qasje tjetër edhe nga Këshilli i Prokurorisë, do të veçoja çështjen e caktimeve të përkohshme, të cilat duke mirëkuptuar rolin, kontributin e Këshillit të Lartë Prokurorisë deri tani, i cili duhet të hyjë të ndërhyjë në le të themi në kushtet e urgjencës për të dhënë zgjidhje problemeve që shkaktohen qoftë në drejtim të largimit magjistratëve apo të drejtuesve të zyrave. Kjo pa diskutim që afekton mënyrën se si zyrat në të cilat ndërhyhet, qoftë ku ka ndodhur një largim magjistrati apo ku shkon një magjistrat i ri, ndikon në performancën e tyre. Dhe nëse ne e vlerësojmë sot situatën në pikpamje numerike, pra ju po bëni rolin e zjarfikses një farë mënyre duke tentuar që të zgjidhni problemet që lindin në zyra të ndryshme. Nga ana tjetër, harrojmë një fakt shumë të rëndësishëm. Perceptimi i punës son nga opinioni publik apo kërkesat që ne duhet të përgjigjemi në pikpamje dhe të marrëdhënieve ndërinstitucionale apo dhe më gjërë dhe në nivel ndërkombëtar, nuk i marrin konsiderat problemet tona të brendshme, nevojat tona ekstreme. Nga ne kërkohet të performojmë. Dhe pa diskutim që çdo vendim që ju merrni në lidhje me karrierën e magjistratëve, në lidhje me lëvizjet e tyre, ndikon në performancën e zyrave, ndikon në rezultatet, në angazhimet që ne marrim ndaj në një rrafsh më të gjerë. Ndaj u mendoj që në disa raste do të ishte e preferueshme që Këshilli i Lartë i Prokurorisë me prokurorin e përgjithshëm të kishin qëndruar më afër në mënyrën se si ju strategji që ju ndiqni në rregullimin e këtyre problemeve, pasi për te i faktit se pavarësisht janë patjetër kompetence Këshillit të Lartë Prokurorisë, ka një nevojë për një qasje tjetër më bashkëpunuese dhe për të marrë parasysh edhe nevojat, këndvështrimi, vizionin që ka prokurori i përgjithshëm i cili është përgjegjës për funksionimin e sistemit të drejtësisë. Unë vlerësoj që ka sërish proprietot një keqkuptim i madh në mënyrën se si perceptohet raporti mes Këshillit të Lartë Prokurorisë edhe prokurorisë. Dhe ju me drejtë e keni theksuar disa herë, është nevojshme të qartësohet, dhe jo vetëm për median, për opinion publik, por unë kam merak se edhe vetë proceset ligjvënëse janë duke përjetuar këtë keqkuptim, dhe është një keqkuptim që roditës për të gjithë.
dhe do të kthehem aty tek çështja që ngriti zoti Sheshi për sa i përket ndihmës religjore. Me gjithë kërkesën tonë që u bë për parashikimin e ndihmës religjore brenda sistemit prokurorisë, të paktën për të qenë të arsyeshëm nga ne u kërkua që kjo të lidhej vetëm me shkallën e apelit dhe me prokurimin e përgjithshme. Rregullimi ligjor që u bë në vijim, që patjetër që ishte një hap pozitiv, patjetër nuk duhet të mohuar, sërish ishte viktimë e këtij keqkuptimi, duke bërë një rregullim defektoz i cili në fakt nuk zgjidhi asgjë. Pse? Sepse ende edhe në procesin ligjvënës ka një keqkuptim të madh mbi përgjegjësitë që ka Këshilli i Lartë i Prokurorisë për sa i përket karrierës prokurorëve dhe përgjegjësive që ka Prokurori i Përgjithshëm për mirë funksionimin e sistemit dhe për administrimin e prokurorisë. Ndaj, është thelbësore që ne të jemi afër. Këto takime janë shumë të rëndësishme ku ne të flasim, të diskutojmë dhe të mirë kuptojmë. Prokuroria e Përgjithshme ka bërë të pamundurën në pikpamjet asaj që mund të ofrojë për sistemin, për të i përgjigjur atyre boshllëqeve që ka sistemi për sa i përket vakancave, duke tentuar që të riparojë disi përmes shtimit të numrit të oficerëve të policisë gjyqësore dhe në perspektivë arritjes e një objektivi ku për çdo prokuror të ketë edhe një oficer të policisë gjyqësore. Megjithatë, kjo nuk është zgjidhja, kjo është një ndihmë. Ajo çfarë ne ndeshemi në fakt është që duke kërkuar të rrisim standardet edhe në rekrutimin e oficerëve të policisë gjyqësore, për fat keq hasim në vështirësi që ka sot sistemi në gjetjen e personave të cilët kanë, le të themi, cilësitë të duhura për të bërë pjesë e sistemit. Ndërkohë që tentojmë të shkojmë drejt standardeve më të larta, në fakt realiteti është i ndryshëm, megjithatë mbetemi fort qëndrimit se cilësia mbetet është e domosdoshme. Ne kërkojmë ndërtojmë një sistem i cili mos i përngjasoj atij që ndryshuam, ndaj është e domosdoshme që edhe nga ana e këshillave të merren parasysh, merren konsiderat të gjitha këto rrethana, aspekte të cilat unë i përmenda dhe të doja shumë që vitin e ardhshëm, le të themi si të marrim një angazhim, ndoshta të gjithë, ky takim që bëhet mes këshillave, në fakt pasohet edhe nga takimet tjera që ne mund të kemi mes prokurorit përgjithshëm dhe Këshillit Lartë Prokurorisë. Ju nuk keni nevojë për një prokuror që raporton në Këshillin Lartë Prokurorisë. Ne jemi bashk administrues të sistemit. Ne kemi nevojë për dy institucione që bashkëveprojnë, që bashkëpunojnë, që flasin me njëri tjetrin dhe që gjejnë zgjidhje me njëri tjetrin. Dhe kjo duhet të fryma se si ne duhet të punojmë të ardhmen dhe nëse duam ta bëjmë që këtë sistem që është realisht kompleks, ta bëjmë të funksionoj. Nuk kemi zgjidhje tjetër. Kjo është ajo që unë do të thoja. Ju falenderoj edhe një herë për mundësinë që më dhatë dhe për organizimin e këtij eventi.